Këtë kontekst, Shekhu Lusam Timie ka të shkruara disa prej librave dhe në kontekstin e filozofëve, të cilët kanë thanë se Allahu Gjele Gjelaluhu i din gjërat e përgjithshme dhe nuk i din detalet. Prej tyre i cili e ka thanë këtë dyshim është dhe njani i cili është përkacu në Islam, Ibn Sina, i cili është njohur për mjekësi. Ka thanë Allahu, ja'lamu l-kulliyat wala ja'lamu l-juz'iyat. A i din të përgjithshmet, nuk i din detalet. Kure kanë përhap këtë teori e marrë nga Grek, nga Aristoteli dhe Platoni, kure kanë përhap këtë teori dhe kanë pasë tek njerëzit e rëndomt me natyrë të pasë, nuk shkon kjo, dhe kanë thonë, si ka mundësi Allahu që në mësmi dit, e kanë gjithë një hile për me qarkullu e këtë shqybe. Cila konë hilja? Kanë thonë, i madhi smirët me dvogla. Nënë, njëherë, ata e kanë vendosë këta, se Allah nuk i ditë detalët, po i din të përgjithshme. E di që të e ka bo tokën dhe ka thonë, bani u që ka duni me tokën. Pastaj ka kanë pasë që kjo nuk pëshkon dhe njerëzit që kanë thonë, kjo është sikur mbrajti që smiret me detalë, o miret me gjërat loja. Pastaj Shekhu Lusam Timie ka morë këta dhe fjalë për fjalë e ka rënua, se kjo nuk qëndronë. Dhe kjo krasim me mbrajti dhe Allah nuk është i qëndrushëm. Ma dhe këto krahasime me Zotit dhe njerëzve nuk janë gjithmonë mutlak. Apo, nuk janë gjithmonë mutlak. Ma dhe vetë shqypja e Arabve kër e kanë adhuru gurin dhe kanë bo shirkë Allahu Gjallë, cilë ka qenë, kanë thanë, pse po hini me bo shirkë për me shkute Zotit? Kanë thanë, a e kini pa mbretnit, pa e që u dikanë si ndërmjetë sun hita aje. Kanë thanë, dhe Allahu qëtu i madhë, ja qonë dikanë, mësani afrosh. Ne, ja qonë në një rridhën dhe mësani afrominejve. Allahu Gjelluala ka thonë, kjo nuk është tamam. Mu nuk umdu unë kësi ndërmjetësa. Unë nuk e veti kërkan. Sa a i mbrejti o i loft, a i mbrejti një nërvozohet, a i mbrejti s'ka mi u dhonë kejtve, për që ata të shmi aqut i kanë, apo ma jep mu më si jep ati, a më Zotit nuk i duhet kjo, se ka për krejt. Andaj dhe njerë krasimet janë të padura. Thot që i khul Islam Ibn Tejmije, argument se kjo nuk është e qëndrushme, cila është, sepse nuk ekzistojnë në dunja gjërat përgjithshme, por ekzistojnë detale të krijuara. Pra ata kanë thënë, Allah i ditë përgjithshme, që toka, pastaj smirit mos shakon tokë. Thotë Shekhu Lusam Timie, realiteti i kësaj fjale është Allahu të jetë i paditur. Allahu është i madh piksajta. Do von Allahu xhelal xhelal dhe zot din detalet, që nuk domethën se mirët me ta. Janë dy raporte. Raporti e di dhe raporti mirët me ta. Për shembull, Allahu Gjellë Gjellaluhu thot në Kur'an, në kontekstin e botës tjetër, thot shumë prej kafirave, mendjemdhejve, Allahu nuk i këshir, nuk i fol. Apo, dhe në disa kontekste cila ka ardhë, nësi e hum, i len ata të harruar, i len të harruar, nuk i këshir, nuk i flet, i len të harruar. Qysh kuptohet kjo për Zotin? A i se dikua? Jo e dikua. E di se filan janë gjenem, nuk e këshirë, nuk i folë, ama komplet e diku ështaj, cilin venë është, qka ka merituë. Andaj, ky krasim mes krijesës dhe krijusit është i gabushëm. Cila është e vërteta, është Allahu Gjellat din për çdo detalj, sa e ka krijuë. Dhe realisht, gjërat përgjithshme nuk ekzistojnë, po sa jo të cilën është në kokat e njerëzve.